Shqipëria krenohet me shumë produkte të veçanta e tradicionale, e Gjiza është padyshim ndër më të mirat. Gjizën e përdorim në shumë receta të përditshme. Ajo shkon mirë me specat e skuqur, me vezën, spinaqin e të tjerë. Por nuk është vetëm shija e saj e mrekullueshme një arsye pse duhet ta konsumoni rregullisht. Po aq të rëndësishme janë dhe vlerat shëndetësore dhe organizmi përfiton kur e konsumojmë atë. Nëse konsumoni gjizë, do të merrni një sasi të mirë të vitaminës B12 dhe B2. Vitamina B12 është e nevojshme për funksionin e shëndetshëm të trurit, si dhe shëndetin e gjakut dhe nervave. Mungesa e kësaj mund të çojë në dobësi të muskujve, lodhje, depresion dhe humbje të kujtesës. Një lloj tjetër i vitaminës B është B2-shi, i njohur gjithashtu si riboflavin. Kjo vitamin më pak e njohur është e rëndësishme për shëndetin tuaj. Ajo ndihmon në rritjen e energjisë e disa studime kanë zbuluar se mund të ndihmojë në lehtësimin e migrenës. Ajo, që është edhe më e rëndësishme, është se mangësia e saj mund të çojë në lodhje, depresion e probleme të mëlçisë në raste më të rënda.